Qeveritë e Eurozonës nuk duhet të presin mbështetje të pakushtëzuar nga instrumenti i ri i Bankës Qendrore Europiane, kjo për të parandaluar që kostat e uamarjes të përshkallëzohen shumë për vendet me borxhe të mëdha. Deklarata u bën nga dy zyrtarë të lartë të Bankës Qendrore Europiane. Banka me qendër në Frankfurt ka premtuar se do të veprojë për të parandaluar fragmentimin financiar midis shteteve të bllokut me borxhe më të rënda, si Italia dhe Gjermania, pas një zgjerimi të papritur dhe të menjëhershëm të diferencave midis rendimenteve të obligacioneve. Por guvernatori i Bankës Qendrore Slovake Peter Kazimir dhe kolegu i tij finlandez Olli Rehn e kanë vendosur kufirin shumë larg për çdo ndërhyrje të Bankës Qendrore në tregun e bonove. I pari deklaroi se nuk është vetëm detyra e Bankës Qendrore Europiane të kufizojë diferencat, të cilat shkaktohen gjithashtu nga brishtësia ekonomike e disa vendeve dhe arkitektura jo e plotë e zonës euro si një bashkim monetar pa mbështetje fiskale. Ai shtoi se kur bëhet fjalë për copëzimin, shpesh trokitet në derën e gabuar dhe çështja kryesore dhe thelbësore është që ekonomitë e vendeve të modernizohen, të rinovohen, të jenë më elastike ndaj këtyre problemeve. Rehn tha se asnjë vend nuk do të jetë automatikisht i pranueshëm për të përfituar nga instrumenti tjetër, në një referencë të mundshme ndaj kushteve që lidhen me çdo blerje të borxhit të një vendi nga banka me qendër në Frankfurt. Javën e kaluar disa burime than për Reuters se ka të ngjarë që Banka Qendrore Europiane të parashikojë disa kufizime për skenën, siç është përputhja me rekomandimet ekonomike të Komisionit Europian.